Frikacakja ma e madhe e shtëpisë, Juela, dështakja ma e madhe në atë shtëpi që s'bën bashkë kurgjë hiq, ty desh me kallzu trimëri, u tut e u largu, e ka qitë në nominim jashtëzakonisht keq, sepse në këtë moment do doja asnjëri për këtë në me dal, edhe më ju thonë juve që hajde ta votojna Gimbon, Selinën, Gretën, ta nxjerrim Rogertin, e di që është e pamundshme. Prandaj po ju thom, Gimbo dhe Selina do duhej në ekstrem mu votu. Një prej veprave ma frikacake, ma deshtake që ka mujt kutia e Pandorës mi prodhu, e përmes kutisë së Pandorës, Juela. E dështuar, frikacake, nominimi i ardhshëm, ti shkon te shtëpia. Ti i loja jote, ti s'ki loj. Ti je paterice Rogerti, ti nuk ki kurgjo. Rogerti o lojtar, po ti je pateric. Ai është antagonist, ti je pateric. Pik. Votone Gimbon, votone Selinën, po thom edhe Gretën, edhe pse. Nejse.